Shqire në opinion këtu në News 24 do të flasim sot për procesin e digitalizimit të transakcioneve bankare, pra kalimin nga përdorimi i keshit në blerje, në blerjet online, një proces i cili është kërkuar nga Kryeministri Rama, ma di ka vënd një ultimatum, javën e kaluar bankave të Shqipëris, që drejnë në fund të këti vitit, ke necur me procesin e digitalizimit të transakcioneve bankare. Për diskutuar më gjerësisht mbi efektet e digitalizimit të transakcioneve dhe cila do t'jen pasojat, apo cila do t'jen vlerat që do të përfitoj ekonomia shqiptare në rast të shmangjes së keshit. Për diskutuar më gjerësisht Mbi këtë temë, kam derin që të në një komunikim Skype, profesorin e financës në Universitetin e Bristolit, një kosisht këshiltar i guvernatorit të Bankës së Anglis, një potencial i arzakon akademik për Shqiprin, Zotin Evaristoja. profesor përshëndetje, shëndetje, për, për kohën. Përshëndetje, klevi, falim juve për ftesën. E nisim me pjotin e parë në Shqipri, parat që qarkulloj njërë sistemit bankar, logaritën dikute 3.8 deri në 4 miljard euro. Qa do të thotë kjo për një vënd i cili bugjetin vjetë ore ka 7 miliard euro, profesor? Klevit, falenderoj shumë. Pytja shumë interesante, se dhe qështja është shumë e rëndësishme. Shifra që ju dhatë janë ato që qarkullojnë. Sigurisht që është e vështirë të dihet ajo që që autoritetet shtetërore nuk e kontrollojnë do. Me gjithatë, shifra që ju dhatë është alarmante. Tani për ta thënë me fjalë të thjeshta, kur mbi gjysma e parave në një ekonomi është jashtë bankave, kjo është një situatë jashtë zakonisht serioze, sepse paraqet problemin në disa plane. Për, për dhënë një shembull uh, naiv nëse do pa. lejoni, uh, për shembull me një institucion të tjetër të shtetit, për shembull policia që uh, kontrollon vetëm 40-50% të territorit të shtetit. Tashi, si mund të jetë rendi uh, në vend uh, normalisht, si mundet njerëzit të jetojnë normalisht, uh, shkolojn, të shkollojnë, të punojnë, uh, e kështu me radhë. Uh, nuk uh, mundet. Kështu që uh, policia nuk do mundet të të ruante dot rendin. Edhe kjo do shpinë në kaos. E njëjta gjë dhe me me këtë situatën rendin ekonomik, ta themi me stonjësh. Institucionet ekonomike të vendit duhet të kontrollojnë hapësinë ekonomike dhe të mbajnë rendin ekonomik Për ndryshe kryuat kaos, që nuk e ndimon fare ekonomin, për kundrezi e frenonatë. Të, për të dëndë disa, uh, pjytja jua ishte konkrete dhe do t'i për, përpishëm t'i i konkretisht. Plani i parë, ndoshtë të mëjnë djeshmi për njerëzit, do të thotë që ka më pak të ardhura për bugjetin e shtetit, sepse ekonomia dhe shkëmbimet që financojnë nga paratje është bankave nuk taksojnë. Këto të ardhura më tullë dhe për shtetin, do përkëthejnë më pak investimin në shkolla, në edukim, në shëndetësi, në rrugë, infrastrukturë, kështu me radhë. Ky është një, që njerëzit e shohin përdit, domethënë. Po. Një plan tjetër, po ai serioz është fakti që informaliteti ushqen krimin më gjerë, jo thjesht evazionin fiskal, po edhe krimin më të gjerë. Për shembull, t'ju jap një shembull që ë uh, në lajme lexohet rëndom. Shpesh dëgjohet, lexohet në lajme se u sulmua kjo apo ajo pikë tregtare dhe u grabit xhiroa e ditës. Nëse blerjet dhe shitjet bëhen përmes bankave, pikat tregtare do mbanin aq pak para gjendje në në kasat e tyre sa nuk do të ndohej një rit grabiste. Formalizimi i ekonomisë do shpinte një ulje drastike të krimeve të tilla. Një plan tjetër që është disi abstrakt për uh, për njerëzit sepse nuk vihet rreth drejt për drejt, po. Po që gjithsesi do kishte një përfitim të rëndësishëm, është fakti sepse kjo shifër e lartë e parave jashtë bankave e bën politikën monetare të Bankës Qendrore, në këtë rast të Bankës Shqipërisë, inefektive, do më thënë të cungët. Pa. Kjo ndonë sepse politika monetare ka efekt vetëm kur para të qarkullojnë brendë në sistemit bankar. Me qënë kjo kush nuk plëtsohet, do më thënë shifra që ju dhatë janë diku 50-60% e uh, parave qarkullojnë një sistemit bankar, kjo do të thotë që edhe politika monetare e Bankës uh, Shqipëris është jo efektive. Këto janë tre shembuj uh, konkret se si uh, informaliteti i lartë nuk e ndihmon aktualisht uh, ekonominë shqiptare dhe nëse ky problem do zgjidhet do do vi do vje një një hop cilësor në në ekonominë e vendit. Në kushtet kur kemi 60% të parave jashtë sistemit bankar, sa e vështirë është ta formalizosh të treg? Është kjo është një pyetje, kjo është një pyetje. Ultimatumi kryeministrit është deri në fund pytje... vitit. E, kjo është një pyetje shumë serioze. Ëh uh, për fat keq është vështirë të japësh një përgjigje të saktë kësaj pyetje. Do jetë një betejë e dhe un kam frikë se do jetë afatgjat. Për më tepër, që kjo bëhet edhe më e vështirë nga vendime relativisht të fundit të Bankës së Shqipërisë për shembull për të hedhur në qarkullim kartmonedën 10000 lekë. Mos gaboj, ishte në korrik të 2021 pa. Tani un nuk e di se si mund të luftohet informaliteti duke rritur për erjen e kartmonedha me në qarkullim. Ne kemi folur bashk atë herë, unë kam shkruar në, në mediat ndryshme për, për këtë problem. Kartmonedha 10.000 lek që u hodhë në qarkullim në korritim e bën, bën egzaksisht të kunder të në formalitetin, nuk e frenon atë. Un kam shkruar për këtë problem, po nuk nuk, nuk dëgjoj, nuk, nuk i vuri njëri veshin. Po tani problemi është bërë serioz, sepse informaliteti ka arritur në ato pikë që Uh, nuk ke, mund të evitohet you... po? më. Po? Jo përmëndët më herët profesor për situatën kaotike që s'jel një treg jo formal. Tani, në rrasë se kemi një formalizim të tregut, mund kemi pasoja negative në kushtet kur një dhënë interesante që unë të para pak ditësh, ishte që 60% e banesave që blijen në krye qytet dhe jo vetëm, është pagesa me likuiditeti është kesh pra, jo me transakcion bankar. Gjithë kjo para e ardhur në vënd, ndoshta edhe pse është e pa deklaruar apo nuk djetë burimi i tyre. A siel një loj busti për ekonomin, një loj shtytje për ekonomin shqiptare? Uh, gjithë, është e vërtet, po kjo bëhet për am, shqiptarët e, të, e kanë gjithë qartë arsyet për këtë, është për të, për të, për të shmangur taksat për të shmangur taksave, tani do si në gjithë Evropën, si në gjithë vendet e zhvilluara, kjo punë duhet ndodhë aty. ë do shpier në një frenim. Nuk e di ndoshta, por benefitet në total të formalizimit të ekonomisë do jenë shumë të larta se ndonjë një transakcioni munguar si rjedhim i formalizimit të ekonomisë. Unë nuk do i këshiloja kërkuit të evitoj formalizimin e ekonomisë sepse mund të frenohen disa blerje transaksione në pasuritë paluajtshme për të shmangur taksat nuk nuk besoj që është argument. Ë, kështu që nuk un për, doja të kthesha pak tek pyetja juaj më parapërhshme. Po. Pa. Ë, tani un e përshëndes nismën e fundit të ndërmarrë nga institucionet shqiptare për të shpallur luftën informalitetit ekonomisë. Un këtë gjë kam kërkuar të paktën që nga vera 21-të dhe nuk ankohem se është e vonuar, është kështu është ashtu. Nisma është e mirë pritur. Shpresoj që formalizimi i ekonomisë të ndodhë shpejt, po druhem në suksesin e kësaj nisme, sepse kjo fushat, këto masa nuk mund të merren të izoluar nga një element tjetër që me vite me dekada po dëmton ekonominë e, ekonomin e vendit. Ky është euroizimi në masë ekonomisë shqiptare. Fakti që në Shqipëri euro konkuron legun si monedhë kombëtare. Çfarë efekti do të ketë ti thua që njërzve të gjo, pa, uh, parat kesh në lek ju nuk, uh, nuk mund të përdore në nësi që përdoresh, por euro tjetë e vleshme. Dhe njëzit normalisht lënë në saksionet me para në dorë i bëjnë me euro. Do me thënë, formalizimi i ekonomisë duhet bërë në mënyrë paralele me betejën, uh, ka përqen betejë sigurisht e gjatë dhe e loqme, për de euroizimin e ekonomisë. Kjo uh, besoj që është e qartë për të gjithë dhe unë do doja që të bëj luft për betej për formalizimin e ekonomisë paralel me de euroizimin e ekonomisë. Dhe shpresoj që Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave, institucione të tjera ekonomike, marrin masa për këtë uh, aspekt. Eurozon euroizimi i ekonomisë në ato që lexova nuk u përmend, në ato që ledzova rreth uh, inisiativës uh, qeveris dhe institucionëve shqiptarë, nuk uh, u përmend, shpesoj që tjetë harruar, sepse për ndryshe, uh, unë do të më falë për skepticizmin, po uh, do, do dyshoj në suksesin e kësaj mase, një qofë se bëhet vetëm për uh, formalizimin në bas lekut dhe eroizimi nuk, uh, nuk sfidohet, nuk luftohet, ashtu si që edhe në fakt duhet nëse bëjmë një euroizim, a do të kemi një ngutje të shqiptarëve cilët kanë para jashtë vendit, për sërish me origin pa deklaruar, i frenon ata për të investuar në Shqipëri, duke qënë se nëse mund të quajmë industri, industria më e sukseshme ekonomike dhe e qëndrushme aktualisht në Shqipëri është ndërtimi, nëse mund të cilësojmë si industri. Pra, në këto kushte, nëse kemi ne një një frenim edhe të, të euros në Shqipëri, do t'indalon të që shqiptarët emigrantë migrant që t'investoni në Shqipëri pra. është një thikë me dy presa kjo? Ah, dhe gjo, nuk e, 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 e kuptoj për, për të jenë. Dhe thënë, dyshimi është mëse normal për t'u hedhur dhe për t'u studuar, për t'u konsideruar. Unë nuk besoj, si që nuk kanë në një vënd tjetër në Evropë, që ka dy monedha, ka dhe lekun dhe një monedhë tjetër, ka dhe monedhën e vetë komtare dhe një Uh, monedë tjetër, ashtu dhe ne nuk mund të kemi dy monedha. Uh, Pyetjet Pytja juaj, a mund të frenoj, uh, nuk besoj, nuk mundet të ndërtosh edhe të përpijgjë gjvillosh të ekonomin e vëndit, me frikën se ndoshta disa transakcioni që duan të evitojnë uh, taksimin, apo për këtë arsye, apo për atë arsye të frenoj atë që është e drejt dhe e dur për të bërë të dyja këto masa dhe formalizimi i ekonomisë dhe de janë dhe janë më së urgjente dhe duan bër, duan filluar sa më shpejt. Un kam folur për këtë punë të paktën që nga 2021 Po. Kam shkruar, kemi folur dhe bashk gjatë pa? verës së 2023-shit. Ëh uh, sepse përveç arsyesh të tjera, përveç arsyesh të tjera, edhe bën dhe instrumentat që institucionet ekonomike shqiptare i bën jo efektive fakti që ke edhe një ekonomi informale dhe uh, një ekonomi të bazuar në uh, dy monedha, dhe në lekë dhe në euro. Pra ndaj, zhjidhja këti problemi do të kryon të, do të, kryon të dhe ë uh, rreziku që ju ngrini bezoj uh, dyshimi është serioz, por në total nuk besoj se uh, nuk besoj se është arsye për të, për të frenuar këto masa të urgjente për ekonominë. Është qartë. Ne, para dy vitesh, kemi patur një iniciativ tjetër të qeveris, atë të amnistis fiskale. Ndërko që, dy vite më pas, kemi një shëndrim tjetër që kërkon formalizimin e ekonomisë. Duken pak kontradiktore këto dy iniciativa, pra nga njanë kërkesa për amnistim fiskale, e refuzuar dhe e kritikuar nga bashkimi Europian, dhe tashma kemi një kërkes për formalizimin e uh, transakcioneve uh, monetare dhe bërja e tyre në njërë digitale dhe jo më në kesh, pra. Në kuptarë. Uh, pyetja juaj është e drejtë. Un uh, do shikoja si seku, sekuenca do ishte më drejt të bëj formalizimi e ekonomisë dhe deeuroizimin dhe pastaj amnistia fiskale. Uh, kjo do ishte normale po kontradikt. Mund të bëj esens, amnistia fiskale pas këtyre dy proceseve? Uh, për Shqiprim pa tjetër, ka plot vënde të tjera që i kam bërë, pa tjetër nuk është se uh, Shqipria do ishte e para, nuk shonë në një në në thelb të problemit nuk një problem. një ka ndonjë problem. Në qoftë se ka shqetësime, mund të jenë shqetësime të natyrave të tjera, ligjore etj etj, për këtë duhet të merrni një, ëh, domethënë duhet të pyesni një jurist. Nga ana ekonomike nuk ka asnjë Shqipëria nuk ka asnjë ëh uh, rrezik që të hezitoj nga ana ekonomike po flas. Mund ketë të ketë shqetësime të tjera të natyrës uh, ligjore, ëh uh, krimi etj etj, për ato një jurist mund të flasë por në thelb nuk ka. Një shqetësim që unë do të angria, unë do ishte sekuenca, do më thënë, për të qenë më efektive, kjo mas duhet marë formalizimi ekonomisë, i pari me deoroizimin në paralel, dhe pastaj amnistia. Logika këtë të thotë, dhe besoj që edhe kështu do bëhet. O, amnistia fiskale nëse do bëhet dhe kur të bëhet, do të menaxhohet nga institucionet uh, shtetërore përmes bankave nuk do të nxis uh, informalitetin uh, në në vetvete, kështu që nuk uh, shonë në ndonjë shqetësim të natyrës ekonomike. Edhe për më tepër që nuk është se do i shpik Shqipëria këto skema dhe këto mënyra. Shqipëria mund të mësoj shumë nga eksperjenca e të tjerëve, përfshirë edhe fëmijët tan që i kanë bërë këto punë uh, disa herë para shumë vitesh dhe kështu që ka një eksperiencë gjer nga të cilët mësojmë dhe mund të mësojmë nga ato që të tjerë kanë bërë mirë dhe sigurisht nga ato nga gabimet e tjerëve. Është qartë. Profesor, nëse kemi një uh ndoshta shtë duke marë parasysh edhe eksperiencën e vëndeve dhe tjera. Nëse kemi një proces fiskalizimi, a rezikohen parate shqiptarve sepse um, nga që kemi pasur një eksperiencë të gjatë me keshin dhe ndoshta jemi një ndërvëndet që përdorin më shumë keshin edhe në rajon, jo vetëm në Europë, shqiptarët ndoshta mund të jenë pak skeptik për të formalizuar dhe për t'i quar parate t'yre që i mbajnë, ndoshta adhe në shpil për t'i quar në bank. Absolut. Nga anë atjeter kemi pasur dhe sulmet herpasershme nga hakerat në Shqipëri, të cilët kanë parelemruar se uh, sistemi i radhës që do preket dhe do sulmohet nga këta hakera është sistemi bankar dhe parate shqiptarve. Êshtë pytja shumë serioze, kjo, prandaj thash më përpara që kjo është një betej me që do kërkoj vite ndoshta dekada sepse ndrysh kërkon ndryshim të kulturës, mënyrës së bërit ekonomi, të cielurit e kështu um, më radhë. Ëm ju keni shumë të drejtë, thënë është tradita aty që ato pak para që kanë njerëzit i fusin poshtë uh, Jorganit, si më thënë. Edhe do kërkoj një ndryshim uh, kulturor, thelpsor. Problemi që ju ngrini është serios edhe këtu në, në Britani, që sistemin bankar është qindra vjeqar, këto janë probleme serios edhe në mënyrë të regullë bankat angleze vuajnë nga këto probleme, hakerohen, u vidhen të dhënat, humbasin të dhënat, e kështu me radhë, që i ka shpën ato bankat uh, për të forcuar sistemin e uh, it s sistemin teknologjik, uh, e ka bërë sistemin bankar më të sigurt, njerëzit janë më të kujdesshëm me kështu. Domethënë nuk bëhet uh, automatikisht, prandaj thash që deadline-e, uh, afate kohore, 6 muaj, 8 muaj, 1 vit janë um, janë pak uh, tepër optimiste në gjykimin tim modest, uh, sepse e, nuk është thjesht që ti po v ato uh, kursimet e tua në bank, po kërkohet një ndryshim uh, rrënjësor i kulturës së uh, ekonomisë dhe kjo do për fat keq do do vite për tu bërë por sigurisht që hapat e para janë aty dhe ato duhen ushqyer. Zhvillime të fundit, unë e ceka njërin, uh, hedhja në qarkullim e 10000 lekshit, po. Uh, nuk e ka ndihmuar fare këtë proces. Përkundrazi e ka nxitur më shumë informalitetin. Tashi, i guvernatori në atë mbledhje, në atë kur shpall iniciativash, tha që Banka e Shqipërisë ka tërhequr ka tërhequr shumë para. Një gjë nuk kuptova unë aty, ë uh, një gjë nuk kuptova unë. Pa. Do tërhiqesh edhe 10000 lekësh? Ai 10000 prej e re që u hodh në uh, 2021-n apo nuk do të tërhiqej? Nëse nuk do athere, të tërhiqej, atëherë Banka e Shqipërisë ka për detyrë të, të shpjegojë se si 10000 lekësh e nxim e nxit formalizimin e ekonomisë. Nëse do të tërhiqet, siç edhe besoj që është gjë normale për të bërë, Atëherë Banka e Shqipërisë duhet të shpjegojë se çfarë ka ndryshuar ndërmjet 2021-shit që ishin nevojat e tregut, pa. u tha atëherë, për tu hedhur në treg dhe tani në 2023-2024 ëh uh, gjërat kanë ndryshuar në atë masa duhet të rihiqet. Do kjo ishte e paqartë. ëh uh, ishin ca ca ëh uh, prononcime të sa artikulime pa. që linin uh, vend për konfuzion dhe do ishte mirë që ato të, të qartësoheshin. Një pyetje naive, profesor. Uh, është e dëmshme për ekonominë lokale, për ekonomin tonë, në 100.000 lekësh për prerë e 10.000 lekësh pra, sepse ne në Europë kemi prerë e dhe 200 euro dhe 500 euro. Pa, pyetja, uh, unë për, për këtë pun kam shkruar në 2021, ky nëzit krimin, Uh, kush është kurioz mund të, të konsultoj uh, Shtypi, unë kam shkuar dy artikuj atëhere, për këtë punë me argumenta se pse, uh, se pse prejre të më dha, në zisin krimin, nuk ka asë një të mirë ekonomia, në zisin informalitetin, në këshumera, nuk ka asë një të mirë ekonomia nga prejre e madhe. Të ju japë një shembul që pa. shpresoj e ilustron absurdin për një herë. Ekonomia amerikane është pa fundësish më e madhe se si Shqip ajo shqiptare. Dakord? Pa. Dërkohë që prejre ma e madhe e ëh në Amerik për jamë më madhe është 100 dollar që tani me kursin aktual është një lloj me me 10000 lekë tani si mund si mund të ketë vend kjo ku ekonomia shqiptare ku ajo amerikane si mund të bashkohet kjo t'jap një shembull tjetër absurd ekonomia e Kinës është e dyta më e madhe në botë dhe njëkohësisht pafundsisht më e madhe se ajo shqiptare Ekonomia e Kinës gjithashtu e përfshin komplet spektrën e zhvillimit teknologjisë paras, që nga ato më modernet, pagisat për mes telefonit, deri ke këto më primitivet parat me, me kesh në do. Dhe ata kanë miljarda shkëmbime të në ditë. Ndërko që prerin më të madhe, të, të keshit, uh, ata e kanë në 100 yuan, mos juan më që është diku ke 1500 lekshi. Shqiptar. Tani, këto besoj e justifikon. Rasti që ju më, më dhatë, euro dhe prerja 500 euro, ka pasur një presion të madhë dhe që anërish nga Franca, që banka qëndrore evropiane të atërheq atë prerje, sepse ka kryuar në qinë probleme, krimi, evazioni fiskali këshu me radhë, dhe ajo është gjithmonë e më pak në qarkullim sa tani uh, praktikisht është vështirë ta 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 gjesh domethënë. E kuptoj. Për të rik. Dyri... Po, ke ke diçka tjetër për shtuar? Jo, doja të thoshta që po. tendenca ka qenë për të për prerje gjithmonë më të vogla për disa uh, edhash, dhe për lëvizjen e transaksioneve financiare drejt atyre të, drejt teknologjisë, me telefon, me karta kredite shumë më radh, ndërkohë që 2021 banka e Shqipërisë del dhe hedh një monedh absurd për ekonominë shqiptare është absurdisht e madhe 10000 lekë të thotë që i duhet ekonomisë dhe nga ana tjetër thotë ne kemi luftë po i bëjmë luftë uh, informalitetit kjo nuk nuk qëndron ose të paktën unë nuk e kuptoj dhe do t'i lutësha, uh, do t'i lutësha Bankës së Shqipërisë ta shpjegonte si si bëhet ky uh, luftim i informalitetit me përri ka shtë madhe. E qartë, kam dhe një pjotje duke qënë se jemi në fund për të përmledhën ndo shta, dhe për të si edhe një herë, cila do të ishin ato vlera pozitive për ekonomin shqiptare në rrasë se kemi një formalizim të ekonomis dhe shmangje në keshit sa më shumë? Uh, o, këto unë i përmënda dhe më përpara, pa. e para është që bugjeti shtetit do të ketë ardhur më të larta dhe njërëzit të të vërre që këto të ardhur më të larta do, do përkthejnë në shkolla më të mirë, arsimi më të mirë, uh, rruga më të mira për mësuesit, mjekët, policët, sistemi publik, uh, spitale, sistem uh, shëndetësor më të më të mirë, rrugë më të mira, më shumë rrugë. Ëm uh, e kështu me radhë, më pak krim, më pak krim. Dhe për më tepër që është ky është është pak abstrakte për tu konceptuar, por levat që kanë institucionet ekonomike Uh, levat fiskale dhe monetare që ka Ministria Finansave, uh, institucionet e tatim taksave dhe Banka e Shqipëris, politikat fiskale dhe monetare, do t'jen më efektive kur parat janë brënda sistemit bankar se kur ato janë uh, jash sistemit bankar. Këto, si përbundim, shpije në rritjet ekonomisë dhe zhvillim të, të, të vendit. E qartë. Këto janë... Profesor Stoja, sinqerisht shumë kënajsi biseda me ju, falimderit për gjitha qëndrimet profesionale që ndatë me ne. Falimderit, Klevi, falimderit për pytjet dhe për durimin, sigurisht. Jo, ishte kënajsi, falimderit shumë. Kjo ishte apsira opinion për ditën e sot me falimderit për mëndja.